Ashtu si që ke zemrën, Luiz i veston ditëlindjen ditën e sot me jaurimi veçantë që merë nga Chiara Tito. Këngëtari dashur për publikun, Luiz Selli veston sot ditëlindjen. A i ka bërë një postim në profilin e ti në Instagram ku ka falenderuar gjithë fansat për mbështetjen dhe dashurin që i kanë dhënë. Dhe në këtë ditë të veçantë, Luiz i ka marë shumë urime, por sigurisht vëmendjen e mori i partnerës së tij, Chiara Tito. Kjo fundit ka publikuar disa fotografi në Instagram, ku shfaqet së bashku me Luiz Sellin. Bashkangjitur me to, moderatorja e njohur ka shkruar, në të mirë dhe në të keqë, gjithmonë bashk, gëzuar ditëlindjen dashuri, ashtu si që ke zemrën dhe patsh gjithë jetën. Kujtojmë se Chiara dhe Luizi u njohën brenda shtëpis më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP. Artisti e pëlqeu ato që ditën e parë që pa dhe dita ditës ja shprehte këtë gjë. Ishte dasma që u organizua brenda shtëpis VIP që zyrtarizoi lidhjen e tyre, pasi Chiara Tito i dha një puthje në buzë Luizit, i cili e priste prej kohësh. Edhe pse lidhja e tyre brenda shtëpis më të famshme në Shqipëri pati ulje ngritje, tani, jashtë kësaj shtëpie, ata janë më të dashuruar se kur.